Televizionit të UTA, ne jemi tani edhe me temën edhe tyftuarin e ditës do të vijojmë. Me datën 30 mars në Qendrën për Kulturë do të mbahet promovimi i librit Dasma Ulqinake të autorit Jusuf Lika e po ashtu do të jetë shoqëruar edhe me folklorin e Ulqinit për të improvizuar Dasmën si traditë se si ishte dhe ku për, këtu për të na folur me gjërësisht për këtë organizim kemi Jusuf Likën dhe Munip Abazin. Mirë se erdhët dhe faleminderit që pranuat nuat ftesën të jeni këtu në emision tek neve. Nisë i gjetëm. Faleminderit edhe juve në ftesë. Do na flitësni pak, do filloj me juve, me që të dy jeni veterant e kulturës dhe adeteve, mund të them kështu të ulqinakëve. Me që jeni ju autori i librit, do na flitësni pak fillimisht për këtë libër, si ju erdhë si ide? Spari faleminderit në ftesë, i përshëndesh të gjithë shikues të TV të UTA-s. Sa i përket librit Dasmë e Ulqinit, kjo është një vepër që ne kam punuar 3 vjet e gjys. Është fjala për 12 kapitull që i kam lidh, jo vetëm për dasmën, dokë, zakonet, por e kam përfshi edhe veteranëve që më së miri harru në pi harrese se ata kanë dhënë një kontribut të madh për ruajtjen e trashëgimisë tonë etnokulturore. Për më hollësisht, në libër janë të përshkruara të gjitha edhe motivet pse e kam bën këtë. Unë kam pritë se këtë libër kam i bën një muzikolog albanolog, por që më takoj edhe mua si profesor muzikë edhe këtë vepër më bën. Patjetër ne e pam edhe e shfletuam këtë libër, kishit vuar edhe fotografi dhe këngë në këtë libër, këngë të moçme si thohet ulqinake. Sa kohë ju ish dashur që të punoni për këtë libër? Po rreth 3 vjet e gjys. Atu ka shumë fotografi që është në fëmini që i kam ledh, pasi që i kam qenë edhe aktivist që është moshën 15 vjeçare, me ndjerën dhe legjendin tonë Rëgjë Babazin, baba i Munip Babazit, cilin kemi një bashkëpunim edhe kam kujtime shumë të paharuara në shoqërinë dhe në pjesëmarrje në festivale me te. Për cilën periudh jeni gjendur të flisni dhe të shkruani më tepër në këtë libër? Po në librin të gjithë kapituj nuk mund t'i veçoj, veç përveç dokave, zakoneve, traditë të stonë, aty e kam pas fillim me i përshkru edhe me i përshkushtu atyneve veteranve dhe që qoftë i paharuar kujtimi në ta si ja ka i majtë gjallë folklorin tonë, doke tonë, zakone tona, në për festivalen, përveç dasmave, na je kena prezentu edhe në për skene turistike vlera tona etnokulturologike edhe etnografike. Zotri Munip, para disa viteve jemi duke i parë edhe në ekran nga regjia që janë duke i vërë fotografit nga dasma ulqinake që keni organizuar në televizionin Top Channel. Para disa viteve, si e shihni sa ka qenë mundimshme të përgatiteni atëherë dhe sa jeni duke arritur tani? Tani, dhe unë ju përshëndes gjithë shiqyuse. Faleminderit. Shumë e rëndësishme ishë që ke libër ishë formu, ke libër ishë shkru. E zërën ishë e rëndësishme për komunitetin ku jeton, për vendin ku jeton. Sepse përshkruhet diçka që ishë një realitet ja zakonisht shumë i madh. Një realitet i cili ndodhën sot. Dhe kjo ishë një trashëgimi të cilit e ka lënë pari tanë. Dhe kjo libër ishte ajo libër e cilin jashtë zakonisht jam i kënaqur që ka dalë, që ka ekzistu, ishte mirë për komunitetin tonë, për fëmijët tonë, dhe ishte një realitet i cili ishte si ne martojmë djalin tonë. Ka diçka më të madhnueshme, ka diçka më spektakulare për një familje se sa të martohet djalin e vetë. Por të martohet me ato adetet që kanë qenë dikur, unë nuk mund të them që janë 100% ashtu që kanë qenë, por esenca asaj ishte ka met ashtu se si ishte. Me shinja, me dhunti, me natë varzësh, me shku mund të marrë nusesh, me kërshk, me adete, me qërdet djalit. Pra të komplet e figurume në libër diçka që ishë autoktonë e vendit tonë. A di si, unë thëmë ka njërën i shumë e bukur bëlla përmesën teme, cila jetë në Zhvicër, dhe aja bëlla diku kam i marrë një këtë libër, kam dhe, a di si, unë përmërtohëm njështu si e ka shkru Cuflika, si e ka bëjë Gjyshjenu, si e ka bëjë Gjyshjenu, dhe kështu me ratë. Pra ishi libër e cila ka ekzistu, dhe ishë shumë rëndësishme për komunitetin tonë ku jetëm. Shtu që Cufit i falenderojmë shumë për punën që ka ba, për një punë jezikun ishë shumë të madhe që ka ba. Si të Cufit dhe më përpara, ka mujtër diku shtetë i mi ba, por ja i ka t'i ku e ti, sepse
Unë patam shumë me sinceritet në raset e kush e ka ndërru familjen time, e ka ndërru prindet e mi, e ka ndërru folklorin ton, me fotografiet e tia, ka qenë Suflika, cili i ka majt, jashtëzakonisht me një periud shumë gjatë, komplet adetet dhe ata i ka përshkru sot në libër. Tani kemi një situatë tjetër, pra promovimi i këtij libri vjen pak më ndryshe. Nuk vjen më ajo standarde promovimi të librave si janë ba promovimet e librave, por Cufit i kam në punë konkretisht një propozim që kjo të bahet me disa pika folklorike të dashme Shulqinit, me disa segmente sakta të dashme Shulqinit. Ky promovim i shumë i rëndësishëm dhe kemi përkushtu më rastin e ditës Shulqinit. A ka më bukur se mi da Shulqinin. Dhe ishte edhe slogani i cilin e ka vu kryetari, ku ne gjithë e do Shulqinin. Por, a di si të du Shulqinin për aty në aktivizve, për aty në veteranve, për aty në njerëzve që po thuj se nuk kanë qenë të kyqën bashkë në institucionet e qenës për kulturë, por kanë qenë njerëz të cilin e ka i majtë me dëshrit tyne, me vullnetin e tyne, dhe, ati, dhe kem rami me 30 i kushtohet bashkë atyne, të cilin janë veteran të këti vendet, janë njerëz të cilin e kanë majt. Shisho, unë e shpesh herëtëm, një komitet ku kemi jetuna, në Ulqin, në rrutje në gjuhës tonë, një zekoni shumë të rëndësishme, ka kultivu edhe das Mulqinit. Ka participu edhe das Mulqinit, adetet dhe sa aja, komplet aja që ka ishtë e ka rrujë gjuhën tonë. Dhe ka një rol një zekoni shumë të madhe. Është të vërtet. Dim që ka dhe më herët që ju jeni rrjedhni prej një familje të veteranës, veteranëve të folklorit të Ulqinit, babaje juaj Rexhep Abazi, ka qenë gjithmonë i kyçur nëpër folklore dhe me aktivitete të tilla. Sa ndjeheni ju krenar për këtë pjesë dhe ju që jeni duke e vazhduar hapin e tij, ndoshta jo me aq aktivitet sa ka pasur ai, por i shtyni të tjerët të veprojnë dhe të punojnë në këtë pjesë. Adisi, une në fakt shumë zormi për cilë babën dhe profesionin e ti, artistin e ti, shumë shtirë. Por, a krenohem, thëmë drejten, mas shumë viteve që ishtë danë nga jeta, ai enda eksiston. Fjalla ti ishtë në nesër mrama në skenë, dhe ne e thomë, i mrama Rexhepaka. Pra, babem, Allah jeton, Allah nuk ishtë harru. Dhe në rrasë ishtë merita dhe puna e një artistit që të vlerësohet, si edhe nesër mrama, thëmë drejtën, sa herë që jena të bë provat, duke të thu se po më del diket, të thu se po më pareqit e diket, të thu se po më... Une personalisht thëmë drejtën, jam shumë krenar me veprat të cilët i ka bë baba jem, me punën që i ka bë baba jem, në kohënët, jesë kuni shumë fështishme në periuda, në periuda, por une vazhdoj aq sa kam mundësit e mija, aq sa di dhe sa mundem, normalisht unë, kam edhe një performancë tjetër, sepse merrem pak edhe me çështje teatrale, por gjithsesi fryma artistike në shtëpinë tonë nuk mungon. Dhe unë shpresoj inshallah pa mund më jalan edhe unë dikuj se hym në një kohë dhe një moshë i bela dhe nuk mundem ama dhe ku di vetë se sa jetë kemi, por gjithsesi ajo çka ishte të ndodh me rastin e ditës së Qinit, edhe me rastin e këtij promovimi, unë jam jashtëzakonisht shumë i kënaqur. Kemi performuar një skenë ku kemi bërë një sofër ulqinake, kemi bërë një sofër me mishje me dashamir, kemi stolis komplet si në një dhomë, një improvizim të bukur, kemi një panel fjazëgoni shumë të bukur, kemi ideje të kotorin që ja ka lujt me shumë vite hankon. Zonjën dhe hankun e shpis. Pra, aja nuk do të lujnë, në fakt nuk ka të lujtën si, por do të dalë të bëjnë adetet e saja, adetet e nusës kur hynë shpi. Pra, kemi një mramje që që do të ndihemi taman si në një dasë mulqinake. E, me tregoni, kë është një promovim, zotëria Bazi në tregoj se si do të rjedhin dhe hapat e kësaj mbrëmje, por sa jeni ju të emocionuar për këtë promovim librit, sepse kë është një promovim që nuk jemi mësuar të shohim më herët? Ashtu, dhe si të dhe më libi, kjo nuk është një përurim kështu, sikur se stereotip të tjera si janë ba, kjo liber, kjo përurimi këti libri bat edhe me një program të dasnës, pra me disa sekvenca nga dasme Ulqinit. Dhe me thanë, bisedojmë, fletë moderatori për dasme, po njëkosisht ata e përcjelin edhe sekvenca të një gjallë. E në fund, Indiri Rexhep Abazi do të luin në Hjet Limonit, e kemi para 32 vjetë e kur herën, në fundit e ka luit në festivalin Bar Kombëtar në Tiran, vitin 1993, pa 3 dekada,
ma përpara, edhe në sfond do të japin, në njëhet limonit, ku do të lujt, ajte, atrit një skenë gjallë do të përcelin, dhe më dhe vjen e fundi, hajde dalim ka pazari. Ashtu që je kena kushtu Recepi si një ikon, ikon e folklorit ton, cili me të vërtet ka qenë edhe i pazavendësueshëm edhe i ka pashia dalja ti dhe roli ti i Recepagës. Është vërtet. Zotri Munip na folët edhe për traditat dhe adetet si kanë qenë në ulqenë, por si e shifni këtë kohë, sa kanë ndryshuar adetet dhe sa janë duke i përcjellur familjet, brezi i ri dhe sa e kanë me kënaqësimi përcjell këta adete? Adesi, unë e mendoj që kjo tradit vazhdon. Normalisht nuk merren më me shkusina si janë marrë dikur, domethënë ka një përparim sepse çifti se zgjidhet vetë, merret vetë, dashurojnë vetë dhe qash shumë më bukur. Në dëjë moment, në dëjë moment tham nganjëra që Bela ka qenë më bukur edhe shkusinën. Por gjithsesi, edhe Bela kishte më qenë nevojshme se shkusina, sepse ju po shifti se shumë Po ka shumë vështirë mu vendosë që bëjë një jetë bashkotore, por unë e Bela dhe i apeloj... Prapë se prapë është zgjedhja tyre. I zgjedhja tyre, por i apeloj që janë zgjedhja të bëjë realitet, se pa familje, sa dhe që me qenë e sukses shme, adin familje ishtë diçka shumë e shenjë. Shtë vërtet. E dyta, unë më nëjë që traditat ne i kemi majtë. Traditat tona nuk kanë lëviz shumë. Mundet me qenë dhe i modernizim në aspektin e këngëve, sepse janë në rrugë dhe kanë dalë të reja. Por, adisi, unë e jem i kënaqur sepse si që shifni edhe në përdo fotografia, në rrasë unë martoj djalin, unë e kam 15 krushka. Dhe të gjitha krushka ka veshën komtare të veshën, e cile nuk harrohet. Pra, hylla lyku, veshja, kjo komtare... Kjo është njërë ndër traditat fëmetare të për dasë në qinake. E rëndësishme. Pra, çdo gjë që është me pimunin e kafeve, ku di unë shtrumunin e misise, deri ke dasmorte, ke miqte, ke dashamirë, nata varzeve shumë tradicionale në Ulqin. Pa, vëmëtia, ta janë në traditë. Pra, nesër inshallah martohesh, edhe tanë këtë gjarë dhe ti bajsh. Sepse ishte ajo që jetë të bajnë baba jetë, primi jetë dhe kështu më ratë. Unë të me thanë diçka dhe për atë mramje të cilin e kemi përpullu për datën me 30. Dhe, adisi, jam i knaqën sepse kemi arrit të formom një orkestr jasë zekonisht shumë mja. Një orkestr profesional live, akustik band, Nuzi, Lam, Agjemi dhe komplet stafi me Aksa Muratin violin, me një vajzë në flaut, me një orkestr, një perle. Nuk kam pas një herë, jam bas 60 sa vjeç që kemi pas një orkestr aq profesionale. Musa Hoxha si koreograf, ka bat pa mujtër në gjdo, sepse, adin si, për gjdo gja kemi i munges. Pa tjetër. Kemi munges për një ensemble profesional, kemi munges për një... Në rrim mas shfaqjes, mas provave dhe bisedom. Adin si, të është përmarën kjo me 30. E që të ba me 31? Dhe komplet aja energji pozitive, aja folklor, qoftë edhe aja ensemble, qoftë edhe aja grup muzikor, pushon. Shisho, arti nuk mund pushon. Arti da një kontinuitet pune për çdo ditëshme. Mos tam për çdo ditëshme, por barem një e një avë, dy e një avë. Dhe ne funksionon basë rasteve. Ka qëllu një rast një promovim libri, ku të gjim në një promovim libri për sëri? E në këtë loj. E për pare, për shemu, në rast e palidhe me qenstin turistike, ka pas për shemu dashma Ulqinit e cila ish nap gjatë gjithë verës, ish prezentu mësafirve. Unë shpesh herë thëmë, po pse mos mi e prezentu edhe sot mësafirve një dashë mulqinake ku Kosovari, ose Shqiptari për Zhvicrës, ose Shqiptari për jetë, po që ofshin edhe mësafir të huj. Dijo, kja kishte me qenë shumë autoktone për vendin tonë, e cila kishin pareqit, unë thëmë ka njëran 5 qifte, një qitë në rënë, edhe me shetrit vetëm, me veshje komtare, 100% tanë fotografohen me ta njerës, dhe majnë kujtim se shka ka një përjetu në Ulqin. Dhe kjo na mungoni. Na mungoni profesionalizëm. Edhe une, nuk e di, Bela pa bëjë dhe apet për këtu, ku Bela kishte mu lypë shumë me mënu, që në kuadrë qendrës për kulturë, të formohet bendi që kishte me qenë në kuadrë qendrës, të formohet ansambli të që kishte me qenë në kuadrë të qendrës, dhe gjithmonë aty më rendë kishte mu ba prova, unë s'pa them që lypet me qenë mënyrë profesionale, por në rast se do të me qenë koreografi profesional, letë punësohet. Në rast që i shef orkestre ka nevoj që i punësohet, letë punësohet.
sepse këto janë punë që libri i bëhet qendra për kulturë. Institucioni i cili quhet qendra për kulturë, për tan aktivitetet kulturore. Dhe kishte më qenë shumë akalli për ne. Është vërtet. Në rast se kishim pas një barc shumë të madh qytetit, quhet qendra për kulturë. Unë kishim bashkëngjit Mulibi tash, për të thënë drejtë, edhe shpesh e kam thënë këtë gjë, as dash tash me vite me radhë, as dash deri tash me e ba, edhe komuna me nda një buxhet për këtë çka tha Mulibi. Në kuadër të qendrës kulturë, sigur se për shumë që Rozhaja e ka pas, një koreograf profesionist i punësum, edhe një profesionist muziktar, cili e ban orkestrën, dy vetë nuk janë shumë të punësum, dhe me pas kontinuitet folklori, jam e qenë për shumë ad hoc, për shumë me 93-shën, edhe kur kishim në Tiranë, festivalin marë kombëtar, nuk ka egzistu asë një farë shoqërie, në mënyrë spontane, falë edhe atëherë, kryetarit i shkryetarit Mehmet Bardhi, i cili na ka përkrah qendra për kulturë Indier Isaru Rasulbegu, Fadil Kroma si drejtori bibliotekës, me Rexhepin me mundimin në mënyrë vullnetare u organizuam edhe e prezantuam ulçinin me 93-shën ku edhe pata sukses atë program disësi me e ble për televizionin Shqipërisë edhe se taj në YouTube silet, dasë mulqinit me 93-shën. Gjithashtu kam punu në televizion me 79-ën, aty kam pas ras në arkiv me zatet një material filmik, cilin e kena prezentu në emisionin tu i Fokus, me Fejzo Hoxhën, kam qenë musafir, dhe aj program ka qenë i rujt, unë ata kam rujt, dhe me thanë, pëthuj gjysh shekullit, e kam qunë televizionin e Podgoricë dhe në Beograd, se ashtë dash pishiritit me nëzjerë edhe tonin post që me rujt edhe ajë set egziston në këto. Në televizionin ju e kemi montu pas taj edhe tash në YouTube. Më ka me tash edhe, kanë kalu 50 vite prej festivalit Balkanik, ku folklori joni ashtë prezentu në Ohër, tash jam të punun me arkivin e televizionit të Shkupin, me disa miqë e shokë, në më isha edhe atë material me siguru, që me herë për saj teknikës të jetë hershme, bekama, si tira të aja iman, në DVD apo në teknikën e sotme, që me mujtë edhe atë material filmik, po mendoj mas me alan haresës, se kanë kalu shumë vite, kanë kalu dhe me thanë që shme 75-ën, kur kemi qenë atje, gjitha të vjetë, gati 50 vjetë, e do ishte e mire, kam ujtaj se edhe të materialet do të gjemë, e së bashku edhe me të materialet tjere, se veprat mesin... Kujtime. Si kujtime të paruar. Unë kam qenë momentalisht me teatrë, pak në disa premiera dhe kështu, dhe momentalisht nuk e di, jam shumë kontakt me, edhe shumë shpesh shkome, edhe në Podgoricë, por edhe në Tuzë, ju ba me di se që ka bat Tuzi, me qendër për kulturë, për kohë shkurt, me kohë shkurt, ishte pa mujtër. Hap të madhe kanë bërë. Ishte pa mujtër. Aq një zhvillim i papar, aq një, nuk e di që më dhe thonë. Une jem shumë, a di si, përpos që i bisedu me folklorët e ansamblit, për shumë, egzistojnë edhe profesionaliste në kuadër të teatrave, dhe e kam mëndu për shumë që ata vazhët të cilët janë punësumë nëso, si Edina, Jeta, Bashkimalaj, kanë me formu edhe brezin e ri të njëzve teatral, fmive dhe kështu. Mirë po, gjdo gja kam e. Gjdo gja ishë bloku dhe me vjen shumë keqë për e punë. Jo thëmë sinqerisht. Besoj që me punë, ju jeni në atë avantajin e punës dhe besoj që gjdo gjë do të jetë mirë. Me që për folim edhe për promovimin, për dasmën e ulqinit, na flisni pak si do të jetë, kush mund të vinë në këtë promovim të librit? Po, sa i përket nesëm Raman, dhe me tha 23-et filon promovimi i librit. Masiftarit. Po, masiftarit. Me këtë rast iftoj edhe atënve si s'kemi arrit me indaftesa, se në këtë të ditë e Ramazanit, pak sa edhe fshtit me arrit, për më antë viberit edhe antë medjave, po menoj, elektronike, ke jemi mundu me ashtu, por hymja ashtë e lirë, e iftojmë të gjithë ata dashamirët e folklorit, e librit, traditës tonë etnokulturore, që lirisht mund të vinë me kësi thot, me këndojnë, me na urnu në këtë përorim, i cili këja liber për cilët edhe me i program të shkurt folklorik që ka të baj me dasme në ulqinit dhe traditat tona cilat i kemi rujt. Me këtë rast edhe shfrizoj rastin me u felinderu të gjithë donatorët që në kajmë shtetë, duke fillu edhe shtetjen jashtë veçantë të komunisë ulqinit në krye me kryetarin Omer Bajraktarin,
dhe pastaj donatorë të tjerë cilët nesër rama do t'i prezantojmë dhe do t'i andaj ka i mirënjohje për mbështetjen e kësaj libre me vlerë etno kulturore për qytetin tonë dhe ata brezat e jonë që kanë kalu janë edhe do jenë dhe do të ruajnë këtë trashëgimin tonë. A do ketë ndonjë mesafish special kështu thjesht ju bëj këtë pyetje? Po, na këtu janë të gjithë mirë se ardhur, na dikën kështu nuk kemi ftu për vesh këtu stafin e komunës, do të njerëz të librit, njerëz të ardhur, po, janë të gjithë mirë se ardhur. Tashojnë këtë promovim po, dhe këtë dasëm ulqinake. Ashtu janë të gjithë mirë se ardhur, edhe shfrytëzojnë në këtë rast posaçërisht edhe angazhimin e veçantë të Munibit. Dhe musës si koreograf, Lamit, moderatorit Zenel Katanius, cili të gjithë bashku janë të i dhanë një kontribut të veçantë për përurimin e këti librit. Zotria Bazi, çfarë keni të në thoni për fund? Pra ishtë dita ulqinit, fillon qishë sonte, dita ulqinit zjatë 4 ditë. Ta duam ulqinin, kështu ishtë... Slogani. Fillon me një pik, një koncert të shkollës muzikës, ku edhe këtu një meri shumë të madhe ka profesori Sufi, cili e ka themelu, ka vu temel, si thot, bazën, shumë e rëndësishme baza. Dhe sot dalin për çdo ditë talente të ri, ta shkolla muzikës ka një veçanti shumë të madhe dhe unë e di shumë mirë që ai ka sakrifiku shumë dhe ka punu shumë që të themelohet, sepse ka qenë një pjesë, kur s'ka qenë e dame, por në fund edhe ja ka marrit që aty ka shumë punësumun edhe. A di si, shumë e rëndësishme që ju në rase kryni një shkollë të nesër edhe të punësoni që i tjetoni për asaj. Parëmendojnë një për shembull ju, ku dihune, studioni arktrimin, por nuk mundin i bukmanë dhe shkoni punoni në kios, ose punoni në konobar. Shumë pa lidhe. Pra, në rrasë e vetë një bazë, që ishon, ne jena vullnetar, por unë nesër edhe zdu, ose edhe smonë. Por në rrasë e kam obligim, edhe e kam detyrë, atyre do të bajtë, se s'kam ku të dalën, ishë punë e jeme. Dhe, kjo ishë shumë e nësishme që kjo ka punu këta aspekt. Me 30 kemi promovimin tonë, me 31 kemi ba një, e kemi thirë kafja me kryetarë. A spjegoni pak si do tjetë kjo kafe me kryetarë? A di si kafja... Se ulqini ishte i madhë për me pi kafe me kryetarë. A di si kryetari, unë e ja që ish kryetari, vetëm ka shumë vite që s'kemi pa që i kryetarit. Jo thëmë shumë sinqerisht. Shpresojmë të shohim edhe ne. Ishala, pa thëmë një djali cili kur nuk refuzem në asi pik në aspektin e do një ides, do një pune, do një mendimi që ke tanë stafi të ishi, stafi cili shumë shpeti realizojnë gjanat, nuk ka, se a di si tanë jetën të ullut, disi si, të lutëm, këtë lutën i më kalotë. Tani, unë e jem të të batë, është, që ka me të lutën ty? Dhe në rrasë e fiton të një përkrahje institucionale, nuk ka nërësi sa pare, absolutisht nuk ka nërësi. Unë kam qitë me më përjetu ti mu. E rëmë thënë, po, atinë, unë kam ba shumë gjane që i kryetari a s'ka dash mëni. A s'ka dash mëni, unë kam ba spektakle atë kërkosh. Unë kam ba për mëni me gjane në që i kërkosh më që. A da la i bajse. Dhe, që ka desh që i propozoj kryetari? Unë ja kam propozoj e të kryetarve tjerë. A s'pa dime, gjithë mund të anë ku, a s'pa kena, a s'pa mundën. Ja shumë pak parë, po shefi dhe vullneti shumë i ma. Por na trego këtë kafen si duhet me ti. Në kafja me qenë sekretari komunës, unë ja kam propozu që gjësishë kërë ishë ideja Musës, e Musa ka na për ide, por na kena bama si janë kena shiku shtu që me qenë se kryetari nuk mund për iftu të gjithë, më hangër iftarë me te, kryetari kam iftu të gjithë për pikë kafe me te mas iftarit. Dhe kjo kam e qenë e kafe mas iftarit. Kryetari iftu në gjithë ulqinat që me te, në shëshni me te, me komplet stafin e te, me grupin e ti, të komunës me pikë ka një kafe. Dhe kjo kafe do të qetë në ranë, me të mishallë në ata koha mirë, kam ishin rranë, a kena përëmënu me Tujlina, me Stola, Pala Ragosës, aty në plashtë të Votësër, dhe aty në kohën prej iftari, derin të Ravi, kam u pi kafe me kretari. Ashtu që unë iftoj gjithve dhe vinë pin kafe me kretari. Shpresojmë që t'ju majnë koha dhe
të vijojnë ashtu si pas që e fjo. Shumë e kena ta telefonat, ta mytën. Sepse me datin një ishtë diçka tjetër. Me datin një kena propozu kryetarit që të bam... Shisho, ne i kemi ba për para me rastin e Shoqatë të Zana, kur e kemi të melo një spektakl e kena thi gjithë për turizm. Dhe këtu kena pasvu para shumë vjetëve një karneval. Pa. Ka qenë shumë i sukseshëm. Mirë po, në fakt ne s'kemi të ditë karnevalisht. Nuk kemi të ditë maskave, karnevaleve... Shë vërdet, ne si ulqen nuk si kemi nuk të ditë. Por, kemi mënu si të fton karnevalistët dhe të nabegatojnë nga vendet tjera. Dhe, dhe më thanë, tuk e fillu pej komplet rionit. Dhe më thanë, kena mazhoretkat për Erë Cegnovit, kemi plek muzikën për Erë Cegnovit, bandat e Erë Cegnovit. Dhe kemi shku për kotorëve, tivatëve, gjithë ka një maska dhe vetë, atë që ka një të redit. Normalisht tuzin, gjithësësi. Por kemi shku dhe maqëratë dhe kemi shku në Shkodër. Kemi marrë Shkodër, bandin e Shkodërës, e cila ata ka një afër 42 vetë, cilin kanë me përformu, pra janë dy bada, banda, të cilet kanë me përformu në një hapsir, një me tjetin mas më të ku, dhe kështu kanë me përformu gjithë. Por, i shumë e rëndësishme, ishi profesor Gjini, ishi në Shkodër, i cili u thesh karnevalet, një për përpos karnevaleve, a i shqet edhe bejte, ka bejte. Ishë bejte gji. Ishë bejte gji, joj, edhe stafi ti. Dhe i, me ju diftu, se shfar bejte ishë ka ba. Për atë rastin e karnevaleve të uqinit, kur kam e bisedu edhe për kryetarin e komunit, i ka shtin lojnë në të formën e karnevaleve dhe bejte gjive, që i kam e performu në ranë. Këtu janë të angazhumën të gjithë shkolla. Vëndan, prej shkollave fushnjoreve, shkollave të mesme, në antë malit, në shtaj, gjimnazi, vëndan, të gjitha 22 panelista karnevale që kemi. Në presin nga 400 dhe 500 vetë me qenë prezentës. Që kam e qenë edhe qyteti, kam e qenë në orën 12 të gjysë. Normalisht ajo pjesë zyrtare ishë 11 ora që kam e qenë në qenë për kulturë, kryetari kam e pasë aty. Aty kena thirë një pop-kop grup një prej Podgorisë, janë 14 gra të cilin kam me performu disa muzika, bile bela e ta shumë interesant, sufa ta kishin në repertuarin ty në dhe në kanë shype, në Podgorisë. Për shumë e ka e La Bella Ciao, ka me pas englisht, to një grup shumë i bukur, ka me Kristina Dragović, ka me performu për himnën. Më shumë që ishi një i begatëshëm, por nuk e ditë disesi kja gjela mirë tortë, ose që shia mirë tortë ishë kja darës ma jonë. Pa, është vërtet, nuk më shumë në ka justifikime. Kja darës ma jonë ishte, pa më dhej, adisi, gjithse cile ka atë lezitin e vetë, gjithse cile gja ka atë bukurinë e vetë, është që unë i falemderojmë kryetarit për mbështetjen e ti, komplet grupit të cilin e kemi punu, ishë një grup shumë i mokë të cilin ishë punu me të vërtet me punë shumë të madhe. Unë e juftej që mas i iftarit, keni hangër mirë, keni pi mirë, keni pi kafen, na urdhnoni të bëmë edhe një fije shëret, sepse Ramazani edhe shëretën. Po, ishte vërtet. Edhe pak kështu. Unë e di si ta besimtarët e mi të shankohen pak në aspektin, sepse na nuk do në fartë muzik, por gjithsesi le të urdhnojnë kush do që të kenë qef, kush do që të ninë bukur pak. Ne ju falenderojmë shumë që ishit pjesë e misionit të mëngjesit dhe na i shpalosit këto risi që do t'jenë për ditën e ulqinit e posaçërisht dasma ulqinit. Faleminderit edhe njëherë. Faleminderit edhe njëherë. Faleminderit e ju e në ftesë.